Kjo e hënë shënoi fillimin e vitit të ri akademik, rreth 19.000 të rinj u ulën për herë të parë në auditor, por nisja e universiteteve këtë herë u shoqërua me bojkot të mësimit në shumicën prej universiteteve, por jo të gjithë mbështetën vendimin e sindikatës për të protestuar. Pas një prezentimi me studentët e viteve të para, për 2 orë pedagogët dolën nga auditorët dhe protestuan në mjediset para fakultetit ku jepet mësim. Vetëm në fakultetin e mjekësisë mësimi filloi normalisht. Pedagogët thanë se nuk do të të rriqen deri në plotësimin e kërkesave, ata kërkuan jo vetëm rritje të pagës me 50%, por edhe vlerësime për vjetërsi në punë mbi 15 vjet, rritje të financimit për kërkimin shkencor dhe rivlerësim të orës mësimore në leksion dhe seminar. Ne do ta përshkallëzojmë. Mund paraqitemi para Politeknikut VIM si gjitha universitetet e Tiranës, kurse universitetet e tjera të mblidhen para rektoratëve në përvente të tjera, pra do të kemi larmi. Por në fazën e parë ishte ideja e bojkotit. Të reflektoj pozitivisht, pasi rritja që kanë bërë është e pa mjaftueshme dhe është minimale dhe është sa për të largojë. E mira është që mos të vazhdoj aq gjatë dhe qeveria të mundohet që t'i plotësoj sa më shpejt kërkesat, që greva mos të shkojë aq gjatë sa të rëndoj në tek studentët. Në protest, jemi në bojkot, vazhdon derisa qeveria të ulet dhe dialogojnë me ne. Kërkojmë 30%. Vitin e parë, 20% vitin e dytë. Nuk po protestojmë për luks, protestojmë për të drejtat tona. Protesta përveç pedagogëve u mbështet edhe nga studentët. Po besoj përderisa ata kanë dalë që të protestojnë, i kanë edhe ata disa kërkesa dhe normalisht kërkojnë drejtën e tyre. Nëse ata nuk janë, as ne nuk jemi, kështu që do mbështesim njëri tjetrin apo jo. Por pati edhe nga ata të rinj që nuk pranuan të ndërprisnin mësimin. Nuk e kam pritur dash mirë këtë lajm. Se unë prej që çdo gjë të vazhdoj shumë mirë që dhe unë të arri sa më shpejt ambientohem dhe të kap edhe ritmet e shkollës. Pedagogët paralajmëruan bojkote edhe gjatë ditëve në vijim nëse nuk do të ketë reagim nga qeveria.